Përshëndetje miqtë mi. Në ditën e sotme kemi dëshirë të bëjmë një intervistë me shumë interes dhe shumë të veçantë. Kemi trokitur në derën e shtëpisë së shkrimtarit të njohur Zia Çela. Ai sapo ka kaluar ditëlindjen e tij të 70 dhe gjithçka ka festuar dhe me promovimin e një libri të ri. Unë kam dëshirë, besoj edhe ju, që t'i zbulon disa detaje të rëndësishme se si i ka ardhur, si i ka mbritur në derë ky 70 vjetor. Zoti Zia, përshëndetje, faleminderit që po na prisni në studion tuaj. Mirë se ardhët. Është kënaqësi, ne bashkë kemi bërë biseda shpesh herë, në fakt kishim kohë pa u takuar dhe na kishit munguar, për të qenë sinqert. Urime për ditëlindje. Faleminderit. Dhe e bërë kështu para kamerës, besoj që ju shijon më tepër apo jo? Po. Në natyrën time është pak ndryshe. Unë kam dashtë që ditëlindja ime të mos bëhej publike, por botuesja ime Irena, shtëpia botuese e Tojanës, mos ta mendoj mirë, kisha edhe presion nga miqtë që të bëhej publike. I te kaloj pak për masat, sa kisha menu, por po, duhet. Tani ha me vete po, sepse tek e fundit botimi një libri kërkon kontakt me teleshikusit, kërkon kontakt me lexuesit. Nuk janë vetëm lexuesit që shkojnë te shkrimtari, duhet jetë edhe shkrimtari që shkon te lexuesit. Në fakt, përpara kemi botimin e fundit, siç e tha dhe ju nga shtëpia botuese Toena, princi i buzëqeshjes. Në fakt është një tip parë që na vën përshtypje sa herë që ju takojmë. Ju jeni gjithmonë i buzëqeshur. Dhe këtë buzëqeshje ndoshta e kishit ju rezervuar për këtë 70 vjetor për ta sjellë përmes këtyre tregimeve? Ka dy gjana më kreksun këtu. Së pari, Eneida, besoj e keni dëgjuar shpesh atë fjallin popullore që kujnë o, bo, sa nërësys është filani. Tarë, i banë ftyra. Ashtu si dhe të kundërtën. Shisi në dritë ftyra filanit. Pse në dhe kjo? A më zvalë, njeri u brana vetës ka një torbin, dhe kjo torbin nuk është tjetër vëse ajo e kuqja, zemër. Gjithmonë ka mënu se si lloj energjie, buzëqeshja është dritë. Dhe kam dashtë të ketë pak dritë nga letrat e mija. Sepse në një nga romanat e më parshme të Goja Botës, qytetarët e Fifares, nërkagon në ato hagot dhe depresionin e tyre, e kishin zakon e bënin një lutje. Zotë rrimenese është ka herët. Edhe tamam kur është ka herët, dërit shpirtërore. Si keni përmbledhur këto 33 tregime? Janë të përmbledhura në kohë apo janë një krim koncentrati i kësaj periudës e fundit jetës tuaj? Janë të 97-s. Nisin herët pra. 15 tregime, nga cilët kanë majtë 14. Dhe të tërët i përkasin 2014-es, i fundit nuk e di kure kam në nëshkru. Më patnoll një gjarë e qëdiqme, po e përsëri se dhe këtu se kështu janë të gjarë. Në frontispicin e librit kam shënuar që për adolescentët, por edhe për prindër e fëmijë. Në parahanin e vetë Rudolf Marku shkruan që zjaj është një të rjo uhët, sepse kjo letërsi i probavon gjithë lexuesit të rrahur me vaje me uhu. Edhe sjellë Norman tre libra që kanë titullin Princi. Princi i Lumtur i Oscar Wildit, Princi i Vogël i Egziberis dhe Princi i Varfër i Mark Twainit. Masa edhe nga dashnia të pronë, por marë guximin me kanë që letërsia Shqipe guxon me sjellë Princin i katërt. Shumë e çuditshme është rastësia. Si që kam thënë, unë se ky libër detyron të kthehesh mbrapa, përderisa është te fëminia ime ku janë rrajet. Unë kam lindur në një shtëpi me shumë fëmijë, me pak bukë dhe pa libër. Se di sa kam qenë të më 9 vjeç, nuk e di. U smura një herë dhe nuk shkova në shkollë. Edhe se që ndjeja prana vetës, diqka doja një gjë. Ju mungon të diqka? Po, dhe ju luta nanës që me gjenë e libri, kush. Nana shkretëse, shkoj mori qëndën, në atëherë këshëm straca, prej lecke i kojmë në shkodu. Po jo, i kush, nuk du këto qkollës, du këshu libra tjerë, se kisha dëgju që egzistojnë edhe librat e tjerë.
Dolin nana në përkujshio me dy libra. Njeri për tërë ishte botimi viteve 30. Princi i lumtur i Oskar. Oja. Atyre ju ra për herë të parë princi në dorë. Mund, po. Nuk mund të thuash që unë pas kam prit 60 vjetë. Dhe në moshën 70 vjeqare të shkruaj e hon një libër me titull Princi i Buzqeshjes. Zoti Zia, cila është ajo fije që i lidh këto tregime të shkruara në periudha të ndryshme? Duket sikur nuk janë shumë afër njëri tjetrit, por sigurisht që ju a keni gjetur ato të përbashkëta. Kam bërë që kritika gjithmonë vën një, domethënë vën një heks që ka kontritet letërsia qeles dhe fillojnë argumentojnë para viteve 90 e derë këtu. Ka një vazhdimësi. Rrinë shumë mirë me njëra tjetën, po të këshin qenë 15 artikuj, do t'i kësha harru. Ka qenë një rasi atër më kërku nga erori linje e Kosovës të bëja 15 tërgime se këshin një shtojtës letërsia ato. Profesionisti kështu e ka. Po të nëzë shkrepse, po bidon fikë e shkrepsja, po mund këshin qëtë gatshëm. Kishte jetu të unë princi i 60 viteve për parë. Pastaj, mokata butoja libra, po jo, nuk isha i knaqë, unë i mëmën të ati libra. Prita dhe rrahu i 10 vjetë, që të rikë këheshe. Dhe është mirë, sepse në moshën 70 vjeqare, Zotit jep një bonus. Është mosha të redhë, ti do tjetosh e gëtë za, jenë kulmin ku rrahu me gotë dhe do të qkojtë e pika nga është njësër. Në këtë mosh, kur njeri u bëhet pak së fëmi, është me mirë që unë shkrojtë atë të libër. Në që thë do t'i referoheshim gjenive të ndryshme letrare, ju e gjeni vetën më te për tek tregimi, tek romani, apo se cili ka të veçantën e vetë? Unë në jem njësaj, ndërëtët, sepse i tjilë jam për mu, duket, për prozën i shkurt dhe prozën i gjatë. Por është rastit të hëmë që tërgimi më ka dhenë gjithë qka. Unë libri një pare kam shkru me një fshatë në Helshan. Ndaj kuksin nga Trupoja, isha bashkë me shoqen ti me të kursit, bëmë celebrim Romeo Gjoleta, që të mos ndashëm. Standartet e biografisë atëherë ishin të këtilë, nana, si më shoqe o në qunë atë fshatë. Atje me dy kanila kam shkru do shkrimin i parë që u bëdu ma pas u bëllë libri i parë. Dhe si undava të rgimet për dësa kohë, por romani vjen vetë vetiu. Eshtë një qasë qësë. Në qofë se do të flisnim për pjesën tjetër e cila duket se ju ka plotësuar shumë pjesa e familjes, përmendët bashkëshorten. Sa ju mbush ju në krindarin tuaj? Sa afër ju është kjo pjesë? E kam pasuar në herët. E vetë një gjë për cilën mund më shkruja është familja. Por po të isha vetëm, nuk e konceptoj jetën pa familjen. Jeta në familjen tonë është e kështë, është punë, shumë punë. Ta shma unë jetoj vetëm me bashkëshorten. I mbirë tani është kishte 10 vjetorin në mars, me 4 mars, që nuk jeton ma, por më kalan fëmi, Kevin dhe Livian, Lonen e dashtun, ngru në ti. E ndjeni vetën të plotësuar? Plotësuar, plotësuar, sepse kam të me bi, gjukashtu me vandën, me lullin, me nipa, me mesa. Shien e ida, këtu jam vetëm, por duke qenë vetëm, njeri ju mund tjetë me tjertë, sepse i kretë ato. Ashtu si që nëllë që je me njerës, dhe në njerës i vetëm. Kur shkruani, si jeni? Vetëm apo me të tjerët? Kur vetëm. Kur ledzoj, e kam kanë herët në intervjista. Kur ledzoj, gjillë ju hapë kratë. Kur shkruj, gjillë ju këhë shpjene. Vetëm. Në këtë 70 vjetor, e prisnit këtë plotësim? Apo ju erë dikëshu befas? Unë da jetë mëllur. Kjo është pëse kam mëngu të ju në kanalet tjera televizive. Kam do mi që më kënë, po dilë se njerëzit të duhen, dhe me dëshmojët kur dalë të ko e bëjtë. E khash edhe njerë, unë i falderoj Butusen, falderoj gjitha mediat, u te kalu pak, po në jemi plëcu.
vjen një moshë që unë bileja kam caktu vetës herët, si ti administrosh lavdatat e këto. Për plumin kullet më banë në rikoshet, kurse unë ka shumë vjetë, i kam kriju vetës një konoshtar kë fort, të pajem, Zjaqelin, kunur Zjaqelis. Edhe kështu që me metet një menjohet shumë e kajllë, por dita administroj gjithë shka. Ndë këto të regjime, ku shëj që do të veçani, që mund tjetë pak më i dashur, ose keni pak më pik të dobot, leta që vëjmë ashtu? Nuk po e kajmë ashtu, po pak në ryshe. Sigur i kajva, mas aq vitesht, mas 97-ës, të tërgjimi i parë, që do të shkruaj. Unë e pi kafen këtu poshtë palati, po kaloja o të veranda ishte vetëm ai administratori i kafes dhe më fëtoj profesor pinim i kafe bashkë. Se si ishte para u hap biseda për tani, me njëherë, për t'im birë. Pas pa i këdëgjoj, mrapa një zë, fëmi, gjagji ka, unë e di se ka emrin vajza tanit. Këka i kohën, shoh një vajz me flok të lirur, me syzat kujqe, me vogël, po ti ka më shpirtë nga di. Po unë ka e kam mamin mësuse, edhe kur lexon të librin për dashurin që shkruhet pas vdekjes, me kërte, edhe disa pjesë i lexon të me zë. Po ti si e ke emrin e pësë? Jo lam këtë, dhe atë qast, më duke si kur gjamat e saj plasën, kishte lotë nga poshtë. Edhe më mlollë e një si përkam rrofe e këto dhe si shaj qetë për shkaku. Edhe i bëra bashkë Jolën dhe Livjen time, edhe shkrojt atë targimin shime djallë që është në këte libër, për të kanë se në di, dhe tjerë të di në ku formohen ato parlat që i kërkojnë atë shumë zonja dhe zërinushe. Ata formohen në kajlë në detë, në një tërësnit jasë zakonëshme. Po kjo zdo të kohët që nga njëherë, edhe loti njërzorë nuk kohet në parlë. Keni përjetuar shumë qastet tila, njëtën të uaj? Qastet, po. Ka qastet, po. Jam shumë selektiv. Unë jam largu gjithmonë shife shkruj. Shpesho asaj që e jetoj nuk është e konsumume. Në pikpanet të rrisë e artit të kënë, pas taj do të dueshin termo, po për shumë unë nuk mund të shkruj një roman në qofë se jadi i fundë. Kore është jam me qënë, kore është jam. Pra nëjë metëm, nështë të valizusi i parë i romanit tim, kur vjetë pika. Por ka një gjë në kohën tonë, dhe kjo është shkruar me atë tjerët, do të keshë një mërdhanje demokratike me valizusin. Unë kur nuk bëjë një fund në ullë. Njerë e është versioni i, por metët gjithmonë aktiv valizusi, për të ngritur e dhe i fundën i vetë, ose për të hynë dialog gjatë leximit. Ndalej pak të kopertina, ju e keni punuar dhe me një artist tjetër këtë kopertina, po ka qenë përzgjedhja juaj, zotë Samir Strati. Po, libri më ka qenë vetë ideja Matisit, pikrisht për këtë fluturim, kjo është edhe princi i bandë kështu me herë si shpend, për këtë zemrën një kuqe, sepse i shpërdan të bësjeshtë në distancë. Kujdo që i qonë të njëse mësëllët barkë, aj që e mërte bësjeshte. Po bësjeshtë në distancë nuk ka egzistu për njerëzimi. Ky princi vogël, jo i vogël, 7-8 veqarë kjo e shpikë. Dhe nuk vjen nga derë mërëtërore, nuk s'ka në tërshgjimi. Është djemë që kena për para, operatori i zarit dhe i kamerës, janë djemë që shohen për ditë. Kjo më qoj të kjo ilustrimi i marrë nga Matisi. Pasaj, me Samir Stratin bëm në kompjuter këte realizimin. Zia Qile, ka për një gjë? Sa të dush. Sa të dush. Sa të dush. Kam pengë kërësorë që hras shumë njerës të më zemë e nuk dal me i taku një nga pëngjët. Po kam shumë pëngjët që... Shpirtin në zërë kështë është. Ato jastek të që nismave që imanin diku zonjushat para martesës ose zonjët që imanin sot
Ato manin gjithë farë gjithë panash. Ta e ose e ko shifë. Kështu janë penjë gjithë që. Por këtu është një... Po në letërë si keni penjë? Sigurisht që kam, po nuk mund të kam që kam penjë gjithë mëla. Mund të kam... Lezova një artikull të Silvana Lekes. Kështë bëtuar të Gazeta Shqiptare. Projekti letrari filanit. Kritika akademike janë shprejur që qysh për vitëve në 90 e kam bërë një projekt letrar. Kjo është e vërtet. Por ka qenë shumë e mundimshme për të realizu. është gjithmonë e mundimshme në realizimi. Përsa i përket letërsisë, si e shikoni aspektin kritik dhe atë bashkëpunimit shkrimtarëve me njëri tjetrin? Sot shkruhet më shumë individualisht apo si? Si duhet jetë? Unë shkruaj me dorë, në këtë tavolinë janë letrat e mia dhe i kanë të mushura me dorëshkrim. Po s'merdhi prej këtu prej zemrës, me më rrashit në përkara, unë shkruaj me dorë. Sigurisht pastaj i kaloj në kompjuter, aty fillon puna intensive. Rrëtbitëse me tekstin, për të arritur në gjuhën, si pas me në maksimalizimin e gjuhës për që prej një mëndajin, për që prej, sepse do të dush me shprej, jo vetëm në ansat më të hola, por për që janë i ledzu shumë i qartë. Po staj kam zakonin që nuk e bëtoj kur një liber, pa 2000 mi recenzent. Dhe janë të dy jashtë. Mehmet Karaja në Prishtinë, në Rudolf Marku, në Londër. E lexoj në dorëshkrim, po pastaj do doja ta shpërdoja edhe në miqtë tjerë, po ngajherë. Këto ditë bashkë me princin ka dalë libri i Ali Aliut. Për ju? Libër monografik, po që i kushtohet krim të arisime. Këto në fakt shkojnë shumë Po, Butusja i ka menuar si tjilë. Dhe me këtë rast desha të koja që... E të gjitha tëre që shkrujnë për mund, u shpre shumë mirë njohje. Por vetë unë pëstaj, si që kosh i administroj labdaratat, sepse nga njëherë do të tjesh e rimushur për të haur qoftë dhe një hapë për para. E kam shprej me ko, shumë shkrimtarët do të hynë një histori, por pak dojnë ato që i dojnë historik. E këtu të këne është në krizë qështje e kritikës? E kam dëgjuar që i flitet qëpesh, bëhet qëpesh. Nuk mund të kërkojmë për njëherë një kritikë shumë të profilizuar. Ata e gjenë, herë pas herë e gjenë, dhe kritikën e profilizuar. Ne nuk është se kemi kultivuar kritikën në vite, po të i referojme kujtesës? Pa dëshim. Por është një kritik e lojë tjetër, kanë hyrë e shkova të reja, kanë hyrë një kritik e kohës. Këtu, si pas me, japin në mes edhe vetë shkrimtarët, me eset e tyre kur shkruajnë për kolegjet. Gjdo gjatë do të bëhet mirë, në qofë se turbulancat e branshme, zilite këto, ansorët këto që janë jashtë artit, nuk e prishin asë kritikën, asë letërsinë, asë dashninë për kolegën. Mua në jenë në odhë që më këtë i më shoqë, orë si kur të kanë rrufë tyra, me siguri këtë ke gjithë në i libër të mjerë. Sa gëzoj, letë tjetë kush do autori, gëzoj. Jam në atë fasë ku për qenje sinqertë, se di a gëzoj ma për vete. Por e kam rrujt një përqus, e gëzoj për tjertë. Këte e kam rrujt. E kush është libri që nuk e ndani nga kuka e krevatit? Jo, s'kam libra të atyllë. A këni dëshirë të rikëthehemi? Jo, libra që kam dëshirë të rikëthehemi është tjetër. Por nuk kam në libra që nuk e ndaj nga... Mua më përqen të shetis në për libra të mirë, të rikëthehemi si pas kërkesave shpirtërore. Dhe kam një parim, gjatë kohës që shkryj roman, nuk lecëzoj asë një libra tjetër, dhe më gjera të leta, gjera... Sepse përnoj para dite, bëj një seancë mas dite, dhe... Kam bëtu romani me 500-600 faqe, po si Treni Ekspres, unë për njësa një roman, 3 muaj, 2 muaj e gjysë, 3 gjysë.
shkojnë në fund. Pastaj rikthehen. Na vjen mirë që ju në shtëpinë tuaj pas keni një studio ku libri, piktura është shumë prezente. Me sa duket kjo është një pjesë e rëndësishme e botës tuaj apo jo? Më në fund e kam filluar jetën në Kamaleca, po atë vend me të më shoqën. Kam fjetë në konvikt në krumë të hasit, ku më kalinë o tani. I më shoqe me kalë, shtatë zanë, ka shku nga Helshani në krumë të hasit. Kam pas arrive në smurë, në kukës e tjerë. Më në fund kam jetu shumë vitë nga kënë studio dhe kumë. Po, e kam një shpi, po shpia asë njëherë nuk mjafton. Kjo është një shpi tashma e kunur të asaj që ka është për fëminin. Një shpi me libra. Edhe me libra digital dhe e mushur me vepra arti, janë gjitha gorata të artistëve, miqë të artistë. Kjo të regon që keni se që trashëgimit lini dhe keni se qëtu transmetoni atyre që doni dhe atyre që njihni dhe nuk njihni, po që ju njohin. Trashëgimia është një fjalë, nuk e di, nuk e di përgjithsisht qa do të la, e di si kam jetu, për nuk e di që më pretë për para, po në bëgjitha përshinjë mija ime do të doja të ishte njerëzor, akti i njeri dashjes, me dasht, me bë pak drejt për shpirtave njerëzor, kjo do të ishte përshinjë ime. Zoti Zia, më vjen shumë mirë që na shprehet sot shumë mendime emocionale, profesionale, dhe ndoshta ishim më të lirë shumë këtu në shpinë tuaj se do mund të ishim në një studio televizive. Unë falenderoj shumë për gjithë çka na tha. Nuk e di se ç'keni për të thënë leksuesit diçka të fundit duke qenë se jemi para kamerës. A po e ka shoh dikun tjetër kur nuk e kam bërë këtë hyrje në leksuesit. Por në këtë libër është gjithçka më mirë është shpirti ti. Do të kisha dashur të ishte në shtëpi. Ti ishte në shpi, sepse është libri pastërt, ishtë neqëm, dhe pavërsisht nga moshët, nga të qëtë moshët mund të lezohat. Ajtë sa dhe gjyshe dhe prini, mund të lezoj një targim, edhe jakot një fëmi e farët vëllit, mund të jakot subjektin. Do të kisha dasht kësa herë, që këtë libër të keqë përdarje, qëkoj të lezuse dhe të ndihë këtë gjendë. Faleminderit shumë për gjitha mendimet tuaja dhe ju urojmë një krijimtari të gjatë dhe një jetë të gjatë, sepse sigurisht që kjo është një intervistë me nga shumë tjera që do të pasojnë. Faleminderit. E unë ju falenderoj. Miqtë e mi, ju falenderoj shumë që qëndruat me ne, që u bët pjesë e emocionit tonë letrar dhe që në ndoqët në gjithçka që ju përcollëm ditën e sotme. Ju përshëndet, do të qemi bashkë në të tjera emisione.